dëshmi që ka diku ma lirë? Po ne kemi gjetë në Prishtinë me 240 të njëjtat. Unë i kam faturët e furnizimit i kam 410 euro. Mm. Atë për këto punë është ATK-ja, nuk jeni ju. Fjala është për disa pajisje për prostat. Po. Ai ka pagu te ju një shumë prej 548 euro e gjysmë. Ë, 540 nuk janë pajisje 548 e gjysmë. Të gjitha pajisjet, do të thotë çka kanë qenë të shkruara aty, i kemi edhe faturat, sepse ka ardhur e, pacienti i ka marrë edhe faturat pastaj te ju. A ka dëshmi që ka diku ma lirë? Po ne kemi gjetë në Prishtinë me 240 të njëjtat. Unë i kam faturët e furnizimit i kam 410 euro. Do të thonë as 10% marrë si kam. Mm -hmm. Qysh unë mundet ato 220 euro në Prishtinë, pej furnizimit 410. Na e, kemi shku pikërisht me verifiku këtë informacion, jemi shku në disa barnatore, është nuk janë të gjitha barnatoret furnizuar me ato pajisje, mirë po njëna prej tyre është interesu. A do me pa çmimin e furnizimit? Me thonë drejtën, na, nëse ju jeni të pajtimit, kishim marrë dhe kishim zhvillu edhe na kishim na kishit shpjegu në intervistë. Jo, se kjo është punë se kjo fundit mu ligji mbron, apo dem si kundër ligjit jetë më thirrë, jetë më thirrë për çmime. Si kjo është pajisje, nuk është uh, bari, po për shkak të sinqeritetit, mi më sa kallzu faturën e furnizimit. Po patjetër, po po. Fatura në orë. Patjetër mund është ma dërgu në këtë numër e, faturën. Era mbaj vesh, unë s'guxoj me ti dërgu tona këtë kompani, po lejen e gjëna. 5 euro është njëna, 205 euro është tjetra. Do të thonë 410 euro janë pe. Që ato që ato pajisje për prostat. Mm -hmm. Do të thonë as 10% nuk kam marrë që në këtu kam drejt me shku sa du, se s'ma lejon, s'ma ndalon ligji me. Gjithashtu aty në një letër të bardhë është rekomandu e, barnatorja juaj nga nga stafi i spitalit. Ju a i njihni ata e pse ju rekomandojnë juve për me i ble? Se unë e kam. Ju keni. Po ata e dinë që vetëm te ju ka, apo? Ja se di a janë vetëm te ju, po unë e kom gjetë, kom porosit, kanë gjetë listat normale të kom gjenë një gati, i kallzon qysh tu ki, që aty ki, që tu ki. Mm -hmm. Po ata stafi mjekësor, stafi mjekësor pe i rekomandojnë pacientët ku me i ble. Po i thonë shkoni te Po diçka të keqe po thon. Nëse ai i thot qyre ki gjenë që tu mos vend. A, a mundeni për krejt këto me na dhonë një intervistë, me na shpjegu edhe vim atje me kamerë? Jo, faleminderit. Aty 20% më marrë për këto punë në ATK-ja, shkoni në ATK. I thoni ATK shkoni që të barnatore se po na rrejnë për çmime dhe ata vini verifikojnë. Mm. Atë për këto punë është ATK-ja, nuk jeni ju. Jo, na veç e trajtojmë një, një ankesë një pacienti, pastaj verifikojmë, e kemi obligim ju thirr, qysh ju thirr atash.